Të dashur miq, të njohur dhe të panjohur, ju falenderoj që jeni këtu, në vendin ku mori frymë për herë të fundit vëllai im Eglantini. Unë jam motra e ti, por që nga dita kur Egli mbeti këtu i pa jetë, pasi jetën jam morën barbarët e këti qyteti, unë do t'i jem mbrojtësja e ti. Do t'a mbroj tani pas vdekjes, pasi nuk isha këtu t'a mbroja për si gjalli. Shumë kujtë, mund t'i duke me vogël, e pa fuqishme, e dëshpëruar, e pa shpres, apo thjesht një allergjishme të zeza. Por ju betohem juve që jeni këtu dhe atyre që fshien skutave, se drejtsin do t'a sjell me çdo kusht. Se ja kam borx vëllajtim vetes dhe familjes time. Nuk dua që të përfitoj askush nga vëllai im. Nuk dua të politizohet vdekja e ti. Nuk dua të idhuroj të askush më shumë se unë dhe familja ime për të. Me gjitha të do të pranoj ndihmën e të gjithve, derisa drejtësia të vjetë në vënd dhe të ashoj edhe vëllai im nga varezat që ajo u vendos. Kriminelët që i kanë mbyllur gojën këti qytetit dhe vëllai tim, duke i mbyllur jetën, do të shkojnë në burg të gjithë. Pas një përjashtim, si ata plera që e dhunuan dhe amorën shpirtin këtu, si ata të pashpirtit e tjerë që kërkuan të mbyllin këtë vrasje makabre me heshtje, apo me letra. Kam vetëm një kërkesë për gjithë ata që më dëgjojnë sot. Për pogradecarët, flisni, mos keni frikë, tregoni të vërtetat tuaja për banditët që morën jetën e Eglit. Dëshmoni se ata mund t'ju vrasin vëllezrit tuaj nëse shpëtojnë paqë. Tregoni kush i mbron, kush janë kriminalët pas tyre. Kërkojnë nga sistemi i drejtësisë, avokat, prokuror, gjyqtar. Këtë herë nuk ka para, nuk ka miq, nuk ka ndërhyrje dhe nuk ka taraf. Mos bëni gabimin ta godisni me shkelma e me grushta vëllain tim, siç bën barbarët që do të përpiqen t'ju blejnë. Kërkoj vetëm drejtësi dhe asgjë tjetër, por jo vetëm si shprehje, e kërkoj si vepër, duke filluar që sot. I bëj thirrje të gjithë avokatëve dhe juristëve të Shqipërisë të vinë dhe të mbrojnë Eglin bashkë me mua. Bashkë.